dëshire. Ke pasur shtëpi me bashortin tënd që je divorcuar, lutem? Ku e ke shtëpinë tënde? Duam të dim. Ke martuar? Buri ka ardhur atje në Kollovar. A e ke pas Kollovar? Dhe kam bërë një shtëpi. Po Kollovar ku te te fiku e ke pasur apo? Jo, te babai më lë një copë aty që mbillte duhan në baçe. Po. Dhe bëra shtëpinë. Po. Ku e ke shtëpinë? Edhe ma prishën shtëpinë. Po. Kush ta prishi? Kalamajt e vllajt. Po ta prisha? Kush ta prisha? Kush ta ka prishur? Ka shtyrë. Nuk ta prishë. Po ta i prishi kalamajtat. Po, kam qenë aty. Dhe pastaj sot nuk ke shtëpi fare. Ngelem pa shtëpi tani. Po mirë, po bëj një gjë. Atëherë ne s'bëm shtëpi tjetër. Po bëj një përpjekje, bëj diçka. Tokën e ke, tokën e ke atje. Çe s'bëj diçka? Po ata po bëj. Apo ke gjetur ratin te dhoma e këtij? Jo, jo, po ke gjetur ratin. Ke gjetur ratin. Jo. Dhe atë që pensioni që marr 80.000 lekë s'të dali. Nuk të dalin. Sa të bëjmë më para? S'ke fajn. Edhe ky po më zje. Pse që nuk ka? Do ta çojë prapë te ku do vi kjo? Ha. Do flosh aty dy mua? Shikoj, një minutë. A ke në një Po po, ti, ti. Thashu me kikën të të shkëmë. Ti do flamën edhe ti të më thuash mashallah. Ose të djejë vëndë. Të më bësh mashallah. Do t'jo, të djejë vëndë. Eni e ka emri. Ote Arditi. E i hajduti tjeti nuk më e përja. U të rrua mamaja. Po? U të rrua mamaja. I mori e i. Kuna ti o ti diri. Kuna ti mori. Kush i ka letë asot? I ka marrë edhe. Gjevdeti me gjithunin. Se nuk shikë të dhe mama u të rrua. Kush është gjevdeti më zëse? Nuk i njohë. Gjevdet ka sa të i kunati dhe vlajim. Po, është vlaj juaj. Po. Pra meru me vlajin tënë, mos u për të kunatin. Pra ndaj nuk për të shpjatë. Atere, gjevdeti. I ka... Kush i ka letra të sot? Sot të dite, vdikaj. Letra të ton, kësaj banë. Kush është pra? Ilir Kazanxhi. Shumë mirë. Pra, Ilir Kazanxhi sot ka gjithë dokumentat është nipi juaj. Ajo, ai ka të gjithë dokumentat. Po, ti ke një konsisht. Dhe nga jo vi unë. S'kam ku të shkoj. Beshire, të lutem, jo, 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 jo. Beshire, je 65 vjeqe. Jo, jo, je 65, ti kurit je futur 55 vjeqe. Ku të shkoj? Po, shiko tani. Ky më ndjek, unë të rinë rrugë. O, zonë, ty të ka hapur dherën. Se, pse është ky problem? Nga e ka burimin, cila është origjina? Pra, Ardit, edhe njëherë. Ne kemi një familje relativisht të madhe. Njërën nga këto motra e ka zotit e fik për grua. Pra, zonjën Xhemile të nderuar. Motra tjetër është zonja që kemi këtu Beshirja. Një vlla tjetër është Xhevdeti. Djali Xhevdetit është Iliri, Ilir Kazanxhi. Tani, zonja thot, nëna më ka lënë testament, që pjesën e saj ta gëzonte vajza me qënë se vajza ju fut kolovar dhe me dhëndra atje dhe nuk ishte asë shpia zgjë. Dhe flasë të Beshirja. Dhe babaj ka shumë vite kjo vdikë. Po, babaj ka vdekur për para. Tani, zonja thot, me këtë testament që kam pasur, kam dashu që të bëj dhe një banes të reguloj të asistemoj. Ndërko, unë da me burin, fatkejsi, unë da, ka një djalë. Buri largohet, djali largohet, kjo ngelet vetëm. Duke i gjetur vetëm këtë i kam prishur dhe atë pak kasolle që kish pasur. Atje, atere, dera e parë që ju hapë, kush janë prishë? Zonja Eni, ja prishën fëmijët e këtyre vlezërve, se nuk e donin aty. Pra hallën nuk e donin aty. Pra djemt e nënës së këtyre zonjave dhe zotrive, nuk e donin hallën ta kishin brënda. Pra, panë që kjo ngeli vetëm, filluan dhe i prishën dhe ato pak mure qërpiqi që kishte. Atere, ndërko që bëjmë pak publicitet, regjisti japim numrin e njërit prej, ta telefonojmë dhe ta pyesim që pse nuk e donin hallën brenda. Po. Publicitet. Zonje.